Sektori për parandalim pranjësitit për sigurinë në komunikacion në rrugor SPB Kumanov i përfundoi të gjitha aktivitetet e parapara me projektin parandalo dhunën për të armët të sigurt. Në suazat të projektit të planit aksionar për parandalim SPB Kumanov, me projekt janë përfshirë një pjesë e shkolla fillore të periferisë Kumanovës me qëllim të përmisimit të kulturës rrugore të shoferve automjetve motorik nën punësit policor nga sektori parandalimit kanë kryer kontrol të përforcuar të automjetëve me qëllas shoferve janë darë materiale propaganduese me porosi për respektim të obligimeve të cilat i kanë shoferet lidhur me fëmijët shofer dhe është sqaruar gjendja dhe pasojat të cilat mund të kryen nga mos respektim i tyre. Qëllimi i projektit të Ministrisë së Punëve të Brendshme në bashkëpunim me SPB Kumanov është rritja e sigurisë së fëmijëve në komunikacion, nxitja e kreativitetit të nxënësve për kulturë në komunikacion rrugor, duke ofruar programe shtesë në programe arsimore, parandalim të aksidenteve në rrugë dhe rritja e sigurisë në komunikacion. Theksojnë nga SPB Kumanov, Valentina Bogdanovska. Po, mësuam për shenjat të komunikacionit, do i respektojnë, do jo. A do të mi respektu? Normal, do të mi respektu. Emrin, bi emrin? Burim Fetoj.